jetës tënde. Gati? Wow! Mia, a ma dërgon edhe mua? Pa tjetër. A ma dërgon edhe mua? Hej, a ma dërgon edhe mua? Pa tjetër. Merë Galaxy S23 Ultra me dy fish memorie në të njëjtin çmim. Kombinoje me planet Ultra Unlimited për ta përfituar me ulje. Plus Galaxy Buds 2 dhurat. Oferta për rezervime është e vlefshme nga data 1 deri në 16 shkurt. Rezervo tani. Tashmë jemi një.